Gjendja e jashtëzakonshme krijuar nga pandemia COVID-19 nuk e ka tkurur aktivitetin tregtar në portet e vendit tonë, veçanërisht në ato të Durrësit. Megjithatë, orari i disa shërbimeve në portin më të madh në vend është reduktuar, në kuadër të zbatimit të masave për parandalimin e përhapjes së COVID-19. Po kështu, lundrimet për tragjetet e udhëtarëve janë pezulluar nga të dyja linjat me shtetin fqinj, si për barin, ashtu edhe për ankonën, ndërsa përpunimi i mallrave vijon normalisht. Referuar të dhënave të autoritetit portual Durrës, në fundjavë është shkarkuar një anije me 5.000 tonë grur, ndërkohë që një tjetër po shkarkon 8.000 tonë të tjera. Edhe dy anije po ngarkohen me grur jashtë portit të Durrësit dhe pritet të zbarkojnë gjatë këtyre ditëve. Ky proces i pandërprerë ofron garanci dhe siguri për furnizime të mëtejshme ushqimore, bëjnë me dije burime zyrtare nga drejtoria përgjithshme detare. Njëherësh, vjen normalisht edhe furnizimi me mallra të tjerë, sidomos me produkte ushqimore. Sipas statistikave, çdo ditë vijnë nga 40 deri në 50 kamion me ushqime nga portet e Barit dhe Ankonës. Në të gjithë botën, aktivitetet tregtare janë kufizuar, por nuk janë ndaluar sektorët që kanë të bëjnë me prodhimin dhe tregtimin e produkteve ushqimore.